është përdorur një tokë fjalësh që unë personalisht kam filluar ta shoh pak me dyshim. Ta mbrojm Islamin. Duket para se ti thash, I dosh duhet me kuptu që ne duhet ta njohim Islamin e për ta mbrojtur nuk ka nevojë. Shiko, kjo është pak a shumë si ngjarja e gjyshit të profetit Abdul Mutalibit kur Ebreheja ai ulheci I famshëm I kohës së tij vinte nga Jemeni për të shkatërruar Kabën e mallnushme. Edhe gjyshi I profetit Abdul Mutalibit që ishte një burr me emër të madh në mesin e arabëve shkon edhe e takon Ebrehen. Edhe ky duke e ditë se kush është Abdul Mutalibi mendon se mos ka ardhur për me I thënë mos e gjuaj Kabën e mallnushme. Domethënë lënë për hatrin tim. Edhe kur ndëgjon se për çfarë ka ardhur Abdul Mutalibi, habitet. Për çfarë kishte shkuar gjyshi I profetit? Kishte shkuar për t'i thënë që ushtarët tuaj kanë prek ato pronët e mia, pasunit e mia, ato devete dhe kopet e mia. Dhe ky thot për këtë ki ardh? I thot po. I thot unë mendova se ki ardh dhe më thënë mos me e shkatërru Kabën e mallnushme. Çai thot ky zotnia se ishte shumë plak I urtë Abdul Mutalibi. I thot ajo shtëpi e ka një zot që e mbron. Unë kam marrë për hisën time. Dorsa ajo shtëpi e ka një zot që e mbron atë. Të mbrojmë Islamin? S'ka nevojë Islami për mbrojtjen e askujt. Por Islami ka nevojë që ne me e reflektuar dhe me e rezatuar të siç duhet në realitetet tona të përditshme. Islami ka nevojë që ne me e jetuar bukur atë, me e dëshmuar bukur atë, me interpretuar bukur atë, me e shfaq bukur atë, me e rezatuar në çdo frym, në çdo komunikim, në çdo marrëdhënie, me këto qoftë musliman dhe jo vetëm, në mënyrën më të mirë të bukur, edhe në mënyrën më të përshtatshme për tjetrin, kushdo qoftë tjetri me cilin ne përballemi. Pse po them kështu? Ka shumë raste teksa lexojmë komunikimin e pejgamberit tonë alayhis salam me burra të mëdhej të këtij ummeti, me sahabët më të mëdhej, më të shumë, të cilët I kritikon edhe për veprime që kanë të bëjnë me devotshmërinë, me përkushtimin. Për shembull, a nuk I tërheq vëmendjen pejgamberi alayhis salam të urtit edhe të ditunit Muadh ibn Jabal, sepse e kishte zgjat namazin. Edhe një burr vjen edhe ankohet tek pejgamberi dhe thotë ja Resulullah, e zgjat shumë namazin. Edhe pejgamberi që I thotë, ti a do t'i sprovosh njerëzit? Pra po bash ti shkak me I prish namazin e tyne, me I prish rehatin e tyne? Kur të lidheni për më u falë, ti si imam të shosh se ke mrapa, sepse ka të smur, ka pleq, ka fëmi, ka... A nuk është vetë pejgamberi a.s. që e ka shpejtu namazin, sepse një fëmi I vogël qante atje, dhe kishte mrakun e nanës ati fëmi, dhe të vetë fëmis. Dhe më thanë, ne kemi nevoj I dashtun, që Islamin me e prezentu mirë, me e prezentu bukur, dhe pastaj, le të thotë, kush të thotë, dhe qëfar të dojë për Islamin, Islamin nuk ka nevoj për me emrojtë, Islami ka nevoj me ujetu, Islami ka nevoj me u dëshmu, Islami ka nevoj që me u pa, në vepra, edhe në sjedhje. Nuk ka shumë rëndësi me thanë se unë e musliman, po ka rëndësi ajo pjesa para unë e musliman, sepse Allah u thotë, ai që fletë mirë, vepron mirë, dhe këto të dyja I dëshmon duke thanë jam musliman. Pra, kjo fjalë e bukur, kjo fjalë e mirë, edhe kjo vepër e mirë në sytë tuj është Islami. Që të pyes dikush, ore, që janë këta? Musliman. Jam musliman. Se dikush thotë sot, e po, unë e kam pak të fështirë me thanë se e musliman. Pse këtë fështirë me thanë se e musliman? Ti dëshmoje se e musliman, dhe mu sumer me fjallën fare. Pa, kemi nevoj me e dëshmu bukur Islamin, edhe me thanë, ne ka nevoj Islamin më umrojtë. Jo, Islamin e rruën Zoti, me apo pa ne.